me sa di dhe unë, i cili publikisht i bëri presione dhe shantazhe antares së gjykatës kushtetuese, Vitore Tusha, e cila jo vetëm kaloi vetingun e para, por edhe ka qëndruar me sforso kaq kohë në atë detyrë, vetëm për arsye që të mbajë hapur derën e gjykatës kushtetuese, të cilin e bllokoi Edi Rama me disa palaço ndërkombëtar, të cilët kujtojnë se mund tallen me popullin e Shqipërisë sa herë të duan, duke diskredituar rënd vlerat e shteteve të nderuara që ata përfaqësojnë dhe që ne i adhurojmë më shumë. Shtetet e Bashkuara janë si yll, janë si shpirt, se me ato i kemi bërë kushtetutën. Edhe Venecia ka fol shumë qartë, presidenti s'mund bëj dy emrime një herazi, presidenti është në kushtetut, nuk është në rregulloren e asnjë ambasade, por ata unë kam bërë të qartë që punojnë me kushtetutën që do të ketë të ndryshuar Edi Rama, Agaçi, Dvorani, prandaj i kam ftuar të vinë me ekspertët e tyre, mos i mbajnë anonim, edhe t'u tregoj kushtetutën e Shqipërisë mbi cilën unë jam betuar. Dhe kushtetut që si kryetar parlamenti e kam bërë me 140 vota, me shtetë bashkuara, me bashkimin Europian dhe me të gjithë. Dhe ka vetëm një zgjidhje, ka vetëm një zgjidhje për Edi Ramën dhe për disa palaço ndërkombëtar, se shumicë e tyre janë njerëz shumë serioz dhe me integritet, janë si zonja Glover dhe si shumë të tjerë këtu në trupin diplomatik, ka vetëm një zgjidhje tani, referendumi. Ata të dalin, nuk janë edhe diplomatët me Edi Ramën, dhe unë do dal me gjithë shqiptarët, të cilët duhet të rimarin dorë sovranitetin e vendit, sepse nesër është edhe dita kur populli shqiptar votoi me referendum në mënyrën më shembullore kushtetutën më të mirë që ne bëm pas kaosit të 97-s dhe që Edi Rama, edhe disa palaço ndërkombëtar edhe në 2008-ën, edhe më pas, jo vetëm e minuan gjithë parimet e balancës edhe të kontrollit të saj, por njëkohësisht edhe duan ta përdhosin çdo ditë. Prandaj larg duart nga gjykata kushtetuese. A shihni ndryshim? Larg duart nga gjykata kushtetuese. Zoti Meta, lutem a shihni? Hipokritët që duan të çojnë gjoja tani këto akte në gjykatë në Venecia, ata janë hipokrit, sepse duhet të çonin zgjedhjen e Arta Markut me 69 vota në kundërshtim me Venecian, kur e kundërshtoi edhe opozita dhe gjithë të tjerët. Tani duan ta bëjnë për të shpëtuar Dvoranin, sepse Dvorani nuk është fajtori vetëm. Dhe Dvorani ka patur dhe garanci të disa palaçove ndërkombëtar për të përdhunuar gjithë procesin e KD-s, siç ka ndodhur. Shikoni dhe avokatin e popullit, raportin e saj, edhe deri në fund. Kështu që zgjidhja është një, zgjidhja është referendumi dhe këtë fund ta vendosim. Zoti Meta, të lutem, a shihni? Rule of embassy, rule of law, si në Shtetet Bashkuara, si në Europë. Faleminderit. Besoj se Blushim e ka dhënë mesazh në chat. Amerika ashtu nuk është as rrugë Elbasanit, as në Xhibrak, as rrugë Kavajës. Amerika ashtu, Europa ashtu. Faleminderit.